Ore, nuk them më shumë fare. Thuaj, unë nuk los bixhoz, unë nuk los bixhoz, unë nuk los bixhoz, 50 herë. E, o ti, peqin, ti peqins. Qa, dëgjo më thash e mirë, më thot ande, vlla. Do marrë vesh, peqinsi merret me atë. Ure ka pro. Vllait nuk më ka shkruajt asnjëri. Po le dakord, 100 shpulla vetes. Iko Dionis se ke kosa dush. Nuk ka 100 shpulla vetes. Po. 30 ja lem me një motor. Ai luan të tre vlla. Jo, 30 shpulla vetes, ka një Ose motor. po doni e bëjmë kështu, një sekond. Sa lekë është një luan? 300 euro. 300 euro. 300, e 300, 600, e 300, 900. Me, të kollire në me cash, si bje. Mos të mi Do gjonë kesh, këtu. Okej. Po vlla, Okej. i bëj, dale ra një sekond. I dërgoni në Western Union, po jo mora lojë. Një sekond. tek lojës. O Klevis, Ah. vlla, e ke 5 ditë i bëjmë 1000 euro fiks. Po. 900 i bje. Po jo, ti bëjmë 1000 euro Po pse fiks, vlla, e ke 1900 i bje, vlla, pse 1000? E, Jo, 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 ti bëjmë fiks, vlla. e, ma- 1000 euro, e ke 5 ditë. Jena të hum ko. O vlla, 1000 euro fix, të tre do të blesëm 1000 euro në dorë, në cash, të vetë hidhën në det. Po, dakord. Po profesor, sa veta ke në live, të drejtën? 903 veta. Po, mirë, në rregull. Ti sa ke ti Live. Fabio Lala në live? 103 veta. Okej, sa ke ti peqins? 90. Okej, unë kam 1400 veta, gjoni këtu. Për 3 ditë fillon xhirimi Ego 2-shit. Në Adrilon Hoxha, jam e unë pjesë e filmit, fillojnë xhirimet e filmit, startojnë. Keni për të parë Bashkë, çfarë pa, filmi. pa, prapë të dy. Respekte për të gjithë, rujt Zotit. Edhe do Okej, kur dali e, filmi, atëherë do ta shkoni. O profe, se s'duket 1000 filmi euro, mirë apo s'është? 1000 euro cash, Po, vetë hidhet hidhet futet në det. Ore, në rregull, dakord. 1000 euro. O Klevis, 1000 E. euro cash, vetë futesh në det vesh. Po humma. Të futem në det. Amarit 1000 euro. respekt. Po jo se jam i ftor, jam ftor vlla. Okej. Po sot, bërë, burr. Jam Ore, ftor, peqins, si ballë lutem, jam po, ftor. peqins, peqins. Ai do 1000 euro te shtëpia, vlla, nuk i do 1000 euro te deti. I do te shtëpia. Po vlla, po, edhe ti të marrësh lek qyr te karrigja profesor. Edhe ti do 1000 euro te karrigja jote. Jo, na po nxjerrim, s'po marrim, po nxjerrim. Ne s'kena fitim. Maru Klevis. Ne s'kena fitim, o Klevis. Fitim s'kena ne. As Unë azar, ti flasësh ti peqinsit apo jo ti vlla? Po Ore, jo vlla tani. o Klevis, bëj mi herë si majmun në borë shirëp të merr 1000 euro. Ë? Mirë, tha Fabio, hape loj. Hajde, një mirë si majmun, ë? Po, Do mi jepni cash lekët apo? si ta dush ti. Si doni? Unë Profesor. s'kam asnjë lloj problemi rrop shtëpi. Na një luan të tre me cash me Western Union apo luan këtu të tre mua? Jo, unë do të luan ta shikoj publiku. Okej, në rregull. Edhe unë luan. Normale, do na jeti këtu që djali, se normale. Pse ti marrë Të të TikTok? pen njerëzit kuriozi, u prit se pa u profesori ka Ti marrë TikTok, më të haj. Kur i themi ne ti dërgojmë kesh, ai thotë dua këtu ti shikoj publiku. Tani që i do kesh ai, E, o budalla. unë do t'ja gjuaj ti shikoj publiku. Mirë, Jo, jo. në rregull, do më gjeni na një luan të tre. Po jo, hape Po. doja, po jo vlla. Po, me i kusht, me i kusht, Një luan të tre. me i kusht, me i kusht. Qa kusht? Telefonin, ta vesh atje ke muri, të filmoj gjithë oborrin edhe ti të sillesh në për obor si majmun. E, unë pa e, Po re, o ka Klevis, ku telefonin o. Klevis, unë do t'i Jo, them keq. nuk e lejoj ashtu, nuk e du. O Klevis. Jo mos e bëj, jo peqis, mos u lodh se nuk e bëj. Qa? Po se vu telefonin mur si për të filmoj gjithë oborrin, Po edhe mi këtë jepni rrim tonë bëj lekët si njerëzve majmun. në dorë me Western Union Dali, dali. apo do më Po. kollite na një luan të tre. Luan, Luan. Kesh. Tek Më mirë lojës. kesh. O Po ignorant. Luan. Jo më share, pa ti marrë. 1500 veta, bëni share live. Jo se kështu e don ai, kështu e Tek don. lojës, da, kanë të tre unë jam tek Ti shoja, ti shoja lek dora, ti Po, shoja po, lek e, dora. Fabio Lala, dali një sekund. Profesor, Share live-in gjithë. profesor, Fabio Lala, Peshiz, jeni dakord që të bëjmë tek loj, një mirë të bëj unë si majmun, po unë ba lojën unë, po fitova unë do mi na i luan të tre tek loj. Jo, jo. Apo do mi jepni cash? me Jo, o vlla, thash unë jo, për mu bën jo, unë jo. Pse jo? Do, nuk do Fabio. Po, nuk po, ja nuk, vlen. po nuk më ngjove çfarë them unë, nuk e pranoj lojën. Ore the, vlla i qitës, the një mirë si majmun. Po, me një kusht thash. Ta vesh telefonin kë muri, të Jemi filmosh. di, di, jemi di veta. Ja, ki s'le me fol. E, Nazari se bëri dënimin tamam, Kari. Nazari. Po Nazari s'los me dënime. Karin, jo, s'du, Karin pidh. s'du. Jemi di veta. Na bëj ti Vlla. kafe. Klevis, don ta bëjsh, don ta bëjsh dënimin, dënimin me Luan si majmun. Ore vlla, më tha 1000 euro si majmun apo jo? Po, me një kusht. Po, hape lojën. Jo, jo, ta vesh telefonin sipër ke muri, që të filmoj gjithë oborrin, ti të sillesh nëpër oborr si majmun. Po si ta vë telefonin te muri, se s'pe kuptoj. vlla. O vlla, të të filmoj nga larg, si si kështu, nga larg. E mirë, në rregull, okay, në rregull. Ah, ashtu po. Hajde. Të më Edhe filmoj bishtin- kamera në afër thua ti, live. Edhe bishtin e netllës ta vesh nga mrapa. Qa të bëj ore? Bishtin e netllës. Kujt netllë? Fresës. Ja, rapi. Një s'do t'ja Po, po, bi vendosi- Luan karin pithe vari kari. Do re- Jo, jo, po vendosi bishtin e fshesës jam e unë dakord. Për zotin po o vlla. Po janë 1000 euro ja shif shara. 1000 euro jam. O fratello. 1000 euro. jam. Një 1000 euro. Ja në fut qeshe kot, shumë. e, ja fut kot jo Fabiola, la, po le. Jo, 1000 Po euro. Klevis, ja shif shara për 1000 euro, duhet më A di, punu. a di sa janë 1000 euro? O vlla, 1000 euro duhet një punëtor, duhet më punu një muaj ditë, gjithë ditë. A e din ose din? Po ç'më duhet më unë jam këtu te live i vëlla. Po shumë bukur Një pra. muaj e Po kam gjysmë i mirë, të punoj. tash i jo. veta Një muaj e stadium po gjysmë. presin o vëlla. Po, Po lidhin të edhe ne treve, të kemi, shkumin pra. puplat. Ti u mana i luan të treve. Nuk im jap, nuk im jap adrenalin, po su vu bishti. Zemja e lojës është me ty Fabiolala dhe me profesorin, se ju jeni biznesmen vëlla. Ore, a ka mundësi Te Beqiri vlla, të tani lidhesh erdhi. një gjë? Po Klevis, a Po ka pse s'na mundësi të vlla lidhesh kështu, një gjë pra, ta kesh? A ka mundësi të lidhesh një gjë ta kesh si bisht? Po. Sa të lidh vëlla? I futi bluzë ke brekët. Në të vi kështu, mrapa. Si, si, Jo, si, jo, si. jo, një paltuta, një paltuta se dalin Po tamam va si bisht. Beqiri ore Nazaro. Po e Beqis, ne tham ta lidhin na jashtë, ta Ore mos Nazar, su vlla Gjergjiu. Qa ka 500 su su sallata. Po na lëre atë do. E, po çfarë po të them, o vlla, unë s'di si gjatë që u ka bo, për zotin. O kobo. Mjere djali, do lozim o. O zbajta, po vari ka, e Po. shkoj. Klevis, do besh, do besh një mirë si majmun, do besh e një gjë si bisht. Një më një mirë si majmun e di qa janë apo që janë matra. Po qa bi si të vollat, bëj si mirë si majmun si që kam bërë gjithmonë, po po unë balojnë, apo, qa është kjo? Ha, Jo, të vesh e një gjë si bisht. një mirë si majmun janë shumë more, nuk lodhesh që janë, qa të kari. Të plas shpirti. E, i her, i euro, i euro me bo, me bo si majmun, një euro, një euro. 1000 euro, 1000 euro. Se bën atë, as se bën as 500 euro, po e bën një Ore mirë. Pablo, e po 500 euro ule ti be edhe ti, na 15.000 pikë për njeri edhe hapim me 500 euro. Jo na i luan të tre vlla, se po los me Cristiano Ronaldo të keqen vllai. Po los me Cristiano Ronaldo, Po po. Po los me Cristiano Ronaldo na çolje. E, a bëjmë i Luan me 500? Mi Luan, na 10.000 pikë për shoq. Për kokë. A Klevis? Jo, Ha? jo Luan, jo Luan, na 100 euro. Jo Luan, na 100 euro për kokë. 500 euro. Jo, Sa do bëj? 500 euro. Me, me 300 euro. Me lek cash. A profe? O, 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 Klevis. Klevis. E, o profe. Të të hedhim e, nga 10000 pikë të tre një luan, bën e 500 herë, jo 1000 herë majmunin, 500 herë. Po, profe, jo t'japim cash, të t'i haj TikTok. 200 Ti kur euro don më ai, thonë unë mua nuk kam problem. Publiku, e, 200 euro më thon publiku, na i luan të tre. Jo, Ah, luan ah, lesh ju të tre, shkoj sot na ta them 1000 jo budalla. E, më thot publiku të bej 2000 herë na një gjysmë Jo, jo. banene. Po ku ka më të fortë na publiku im, o la? Na çuna ta burra ta goca ta grat. Miq, shok, shoqe, patriota, patriote, love you. Love you shqipe në për botë për Evropë na do të tre. Unë i kam më të fortët në San Siro. E, Po, ma e menen atë ke publiku se që të të morë gjatë sonde. 200 euro vlla, të më idhin ai luan të tre vlla. Jam Cristiano Ronaldo na Chole City. Mos Po, harroj, ashtu mbaje. mos harroj. Ha? Ma e parë. 200 euro si majmun, po unë ba unë. Na i Ashtu luan të mbaje, tre po. vlla. Po jo, i tre vetëm jam tek unë është tek loj. Pas pranova 200 herë. Po Klevis, vazhdo, se do t'i gjuaj publik. Ora Klevi. Ore Klevis, ti Ore, ishe i unë gatshëm ta po bësh po, 1000 jo. herë, jo jo 200 herë, Jo, çfarë jo, do ti po thonë? flet me publikun, Jo s'po flet vazhdo me ne. nuk e gjej publiku, se publiku më ndihmon mo vlla. Po mirë, Ore, hajde thi publiku publikut nuk i- ti gjun, pra ti japin 1000 euro. Dilo, dil tu, më na nxjerr foton aty. Dil, dil tu, Fabio Lala, dil. Zoti Çela. Po jo se jam ti makinë, ma publiku mbilli, ton, jam vlla. Po makinë. dilo vlla këtu e vlla, është. Dilo vlla këtu. Po budalla, sa të bëni paket se jam makinë, ma mbillin live-in. Ma mbillin live, ma mbillin. Nuk është për lojë kjo Peqins, ky është për uh, Alibaba vlla, nuk është për lojë. Direkt. Jo Ja, për vetëm Alibaba shteti. vlla, 200 euro vlla. Çfarë bën ti? Çfarë është kjo Alibaba? O, o prof, 1000 euro? ki e ka vetëm, o prof, ki gjithmonë e bën me mua me ti, Pa se e sot bie, ishte e, të fut. ti thua profesor, më fal se të qiva, se çu i bie. Ore, djali. Të bëj një mirë si majmunun, e di që janë një mirë apo? Të fillosh Po tani ti të e mbash po, nesër në darkë. A, Ore, a e di ti- sa janë 1000 euro? Ore, Duhet ti të e punojmë pranove. ne, unë, Peqinsi dhe Fabio Lala një muaj për t'i bërë ato lekët e tua, e kupton ti? Ore, unë të me punu di mu, jo një muj. Po, a Ti si po. fillon Punoj një anketa. muaj dhe Po tre çfarë ditë. duhet mua se sa doni ju valla? Ha jemi Po çka dakord. duhet nesër Jo, ta ka kari një do fund. ti të mbarosh mirë. Ti u lidh të shkut po pla Ne tre çka me. duhet? o? Tek loj. Ne ç'na duhet? Unë tek person jam. Po tek person, po do të lozësh, loz. Do, rri me muhabet. Ore vlla, ti ore profesor, a je i fort? Në loj. Ore edhe një herë tjetër, ore. Në loj jam i fortë edhe e ke të humbur, po do bësh 1000 herë si majmun. Ore 200 euro, 200 euro. 1000 herë po deshe. 200 euro vlla. Jo. 1000 herë po deshe. O prof, ki për 1000 herë e pranoj mër burr, çfarë thot tani 200? Po jo, E, po, po tani, po jo të më thoni mua të vi vi bishtin e fshesës, s'ka lojë. Po mi më ti ve bishtin e netullës, jetë fshesës vetë netullës. Jo, ras bisht asgjë. E u lo. Djali. Do lozim apo të ikim shpërndahemi. E rëp shtëpia ka fiks një orë që jemi në live e bëjmë debat kot. Po mirë valla, s'mendon çfarë thotë më. Mirë, hajtë luj me motor, o Klevis, hajtë bëdeni me shtëpi e luj me balena me motor, si gjithmonë, hajtë. Kap qenin në krah edhe kërceva ndamin ka një balenë, varilisht. Jo, jo, se çfarë bën ti? Ju do të gjithë dhe shumë respekt për gjithë ju. Çfarë bën Damian? E na Kap bonën. qenin në krah edhe kërceva me gjithë ndamin. Do lozim o Pablo, do lozim vlla. Scannerman sonte me lozë, o Klevis, se e shoh unë. Se ti, ti vetëm me mua me profesorin Don Luana, se kur los me tjertë, bën si majmun për një balenë. Po i pistolet 500 pikësheve. Pablo, a e ka Terezi Pablo vlla, se Pablo është kështu. Vin këtej, pastaj na lidh zhivën ande, kupton? E pa çfarë do bëjmë, më kleves. Ha. Dhe lujmë jo. E ka me kështu kë me me të shtyme. E, e bëjmë me 500 herë, i çojmë nga 100 euro, 300 euro. Jo, Okej. jo. O, e shis Jo, nuk jo, vendos qa ti do, lokalimo, Peqin. djali. As A, profesori, po, as Pablo Lala, djali, vendos 1000 ti euro lokalimo. djali. Po kleves. Do 1000 euro ky do vendosi te lokali jonë, 300 euro, kupton ti? janë dy Ish luana. vendosi ju te lokali juaj. Unë s'u them O, gjë. o kleves. Vlla na ikën çuna ato burr, gjithë po më thojnë o Fabio të bëjsh loja të ikim. Një sekond. O kleves. Po dilo me kështu me fytyrë ti valla, çfarë na del me foto. Po, Jam makinë, or dresh. Jam Po, makinë Klevis, dhe i Po kam ndalo cigare. makinën, hap rrugën në xhep ande. Jo, po, Po sa të ble cigare se s'kam cigare, o Klevis. O kleves, ti e budalla për zotin. Dy luana i bi 300 euro, të vinë dy. Ne të të Po. bimë, ne i kem për kokë. Apo Me çfarë ta bëjmë, o, ta hapim lojën. Po i thënë ka 10000 pikë, o Kle, o o o Jo, Peqis. jo, jo, ta çojmë lek cash, o vlla, se ashtu 500 vëzëtari shkojnë. Si ti don mos e bëva ki publiku këti don me ja pa 10000 pikë kur t'ja Po, gjujmë vare. na. Peqis, se Po ti, publiku vlla, si gjë se- si ta bëjmë dënimin o vlla. Ti ke shumë të drejtë, Jo, vlla. budalla. Po ne kemi thënë, ti nisim nesër. I dua tani ti shikoj publiku. Po ka thënë ata Po, s'kam se gjë na i vlla, ka bërë jo se njerë, them unë o vlla tani, çfarë? Ore, bu- Nuk na i ka bërë një herë, na i ka bërë shumë herë vlla. Dhe Po pra, kur po, ti doj se ky me din ta Western Peqinsi. Union, unë do t'i them Po nuk vlla. ai ka bërë një herë. Publiku im do t'i Po shikoj. na i ka bërë shumë herë, po çfarë e bën ere? Po thotë ata që Jo mos i ma, i ma dënimet me ne, i ma. E, I ka marrë Ata dënimet që me ne, i ka gjujnë, marrë. ata që kanë gjujtur, kanë thënë, s'te unë o vlla. o Klevis, Klevis, 300 euro i bi që të bëjmë në ty dy luana, po më kupton? Ti bëj 500 herë si majmun, ne të çojmë, Ore, na live kemi dalë, kemi gjuajtur pikë të vlla. ne të çojmë. Ore, unë s'po them gjë, kur ka qenë për me kesh i keni dërguar. po, Apo jo, pra, s'po them gjë, aha, s'po më gjë. Sot, E, e, mos, sot unë nuk të Kur gjuaj ka qenë për kesh. gjuajtur do t'i keni jep- gjuajtur. o Edhe kur Klevis, ka qenë da- për me kesh i keni dërguar. S'po them gjë, s'po më gjë. Okej, hape lojmë 300 euro ti profe, 900 euro për kokë, 500 herë të boj. Jo, jo, i Jo, ore, dajo, jo, nuk 500 hidhet 500 herë me, me, me dy luana, 500 herë me dy luana. Po ç'a po them unë, po, po nuk po fol shqip unë budalla? A, me ju të tre unë tek pull, 500 euro me dy luana. Po pra ne të çojmë cash dy luana. Ore Fabio Lela. Ne jo, jo, 500 euro me dy luana këtu vlla. Kjo budalla vlla, ç'e lut kjo. A e ti më lirate. E ti na lirat. Kjo Se kemi që para parë që po lozi me ujë me kripë, po ti s'di që tani erdhe. 300 euro. Kemi bërë të katër dënime, po na lirat. 300 euro. Tani erdhe ti vllai, fut edhe një pjatë sallat i në rregull ti, 500 sot. Nuk e kuptova, ç'a dojnë kit di Luana me 500 herë si majmun? Di, di Luana, di, di Luana. Ju të tre po, budalla, po ti e pranove, po ti e pran, ti e pranove me me ka një Luan. Jere Fabio Lala, di Luana, di. O Klevis. Po, Okej, di Luana 500 herë si majmun. Okej. E, e, di Po, Luana, Fabio. di. Fabio, Ah. Fabio, është njëri thot në Tiranë, thot është një dyqan thot me 1000 euro ble majmun origjinal. Po i Po, po di, di, e kam pa në TikTok. I vlla. I vjet, ta bleu majmunin ti fuskarin, mbyll majmunin direkt. O, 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 Ta qidhe euro, ta qidhe në byth, ja ju. jo është në ali shtatzan majmunin o budalla. Jo është në ali majmunin shtatzan. Do t'i themi majmunit si Klevisi. Jo është në ngel majmunin shtatzan, mos e shirën. Imagjino të lozësh me majmun.